Konsumuan suflaqe në një fast food në zonën e bllokut, por më pas përfunduan në spitalin infektiv në QSUT. Bëhet fjalë për 11 pacientë, të cilët u paraqitën mbrëmjen e djeshme në shërbimin infektiv me të vjella, diarre dhe temperaturë. Sipas shefit të këtij shërbimi, Pëllum Pipero, pacientët që i drejtohen infektivit janë të shumtë. Çdo ditë janë mbi 100 raste, ndërkohë që elmimet nga ushqimi zën pjesën më të madhe të pacientëve që paraqiten. Çdo ditë paraqiten në këtë kohë tani 100, 120 apo 130 raste me probleme të ndryshme infektive, pjesa më e madhe të cilëve janë me probleme gastrointestinale. Kështu ka qenë pak a shumë edhe rasti i mbrëmshëm, pra 10-12 fytetar që kanë ngrënë ushqim në një lokal, kanë konsumuar suflaqe me mish të gjithë dhe të gjithë kanë pasur çrregullime gastrointestinale të cilat nënkuptojnë të përzira, të vjella, diare dhe temperaturë. Sipas mjekut infeksionist, pacientët kanë qëndruar 3-4 orë nën vëzhgimin e mjekëve dhe pasi kanë marrë shërbimin mjekësor janë larguar. Klan Plus është drejtuar pranë Drejtorisë së Shëndetit Publik të Tiranës për rastin e fjalë, ku sipas specialistëve është ngritur grupi i punës i cili po bën hetimin e rastit dhe janë bërë analizime të ushqimeve por dhe të punonjësve. Pranë një lokali ku kemi marrë atë denoncimin, kanë vajtur si grup për të marrë mostrat ushqimore. Mostrat e ujit dhe kampionët e feçeve për personelin i cili punon në atë lokal. Dhe mendoj që nga dita e hënë paraprakisht do dalin rezultatet e para. Nëse do të konfirmohet elmimi nga ushqimi për subjektin do të merren masat që parashikohen në ligj. Gjob deri në mbylljet e aktivitetit.